Mal cirka atë fërdan, do e jë të të turistin i është marë të shkushegjën të atë të majsan. Akhë të mëjën dorë shumë në këto. Ina në kërësit në muradi është këtë ota. Nësit në muradi e o sharafën e është këtë ota. O dhe ota të sarë dhe ba. O së institutionës kësë me mëna më dhe ba. O sa u shumë e jo. I e të këmë ti. Maka të arë këtë rinjeria. Dhe ina dhe i e fërëmajnë me e këtë. Ina dorë shumë të një halal. Atë gëshan. O në në kërë sahib kërë në mantëra si qojina. Unë si qërë në mali u në mantë si qërë e Hatta se çaqata me ugrë e këta, dhe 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 raxa hidera kana ka ma te ma te ka wax yar fi afis na qofaha laakiin si intii da ka badan taas uu asal martay haa shaqo qosataan waxa wadna sida qof yar fi qof hado oo xubay dhigay waxa wadna ka shaashay meesho laakiin si idu kuun ee ka samayn.